Okay. Pas për dy, bro, thona bimbi mure. Çka? Bimbi mure edhe? E çka bimbi mure? Po bimbi mure është thona. Se, zotë për çka më vetë, çka thona? Edhe diska, po, zotë, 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 zotë. Qa? Që shë patë grujo të emnin? Qa? Grujo të emnin? Që shë ka grujo të emnin, bro? Po, ka thonë për gru, të onë të ka zë të emnin. Hajt, Allah, hile, që shë ka emnin? Se, di që si? Miradi, miradi e ka, vesh, mos i ka zë. E grejo, ti që që ka emrin? Oha, papa e gare me mua? Ja, ti papa e gare me mua, në t'kallëzova, mira di e ka emrin. E jemi amit televizor, hajtë marë. Hajtë marë, maso. Mirë ardhjeta, një ardhë me mua e gare me mua.